Ka mjaftuar një shirë mbyje për të sill pamjen e një kryeqyteti me problemet më serioze të urbanizimit, rrugë të mbushura me ujë, puseta të plasura, semafori jashtë funksionit dhe trafiki rënduar ka qenë pamje e Tiranës në orët e paraditës së sotme. Të prekurit e kësaj situate mbeten gjithmonë banorët, të cilët kalojnë ku të mundin dhe shpeshherë detyrohen të kalojnë pellgje ujë në këmbë. Situata më kritike paraqitet në lagjen e maternitetit të ri, shumë pranë qendrës së kryeqytetit, ku lumi i lanës ka dalë nga shtrati duke bërë të pakalueshme rrugën, si dhe duke bllokuar tubacionet e ujrave të zeza. Banorët e lagjes shprehen të irrituar dhe kërkojnë zgjidhje nga institucionet e pushtetit lokal, sepse sipas tyre kanë 6 muaj që presin zgjidhjen e problemeve. Kemi mbi 6 muaj që po e ndjekim. Ky problem ka mbi 1 vit që të gjithë ujrat e zeza të tre rrjeshave të vilave të saj kodre shkarkohen këtu. Ktu nuk është thjesht problemi i lanës edhe i përmbytjes, po është problemi edhe në një epidemie. Kemi njoftuar bashkinë, kemi njoftuar dhe kryetarin e bashkisë për këtë dhe ka thënë që i kanë njerëzit në terren dhe nuk kanë probleme me gjë. Ktu dhe me makinë nuk kalohet ashtu, jo të kalojnë fëmijët apo të kalojnë të moshuar. Ndërsa shirat pritet të shtohen ditën e vijim. Situata kritike paraqitet edhe në disa prej qyteteve në vend, situata e pakëndshme që krijon qofte me pakreshje në qytetet shqiptare dhe sidomos në kryeqytet, nuk janë risi. Pa e çka pritet është reagimi i bashkive apo komunave para se situata të precipitojë me puseta të bllokuara, rrugë të pakalueshme dhe qytetarë që mbeten në mes të shiut.